Divorcohen për 3 minuta martesë. Shkaku është i pabesueshëm. Martesa më e shkurtër e vitit 2019 të shënuar në Kuwait. Një çift i ri ka kërkuar divorcin pas 3 minutave pasi tham po njëri tjetrit. Sapo u celebrua në dalje të ndërtesës, nusesi ndodhi një incident me veshjen dhe u pengua. Ndërkohë burri ofendoi duke i thënë budallaqe. Menjëherë sapo dëgjoi këto fjalë, ai u kthye mbrapsht dhe kërkoi divorcin. Nëse më ofendove pas 3 minutash martesë, çfarë do të bësh në të ardhmen? Ka thënë nusja. Kështu ata u ndanë dhe tashmë po diskutohen në të gjitha rrjetet sociale.